Një atentat me armë zjarë i ka ndodur me zditën e sështumës në qytetin e Shkodrës. Një iri Shkodran ka tentuar të vras 32 vjeqarin Don Lisi duke e lën atë të plagosur, por edhe dy kalimtar të tjerë. Ka qënë ora 13, kur në vendin e quajdur 5 herojnë në Shkodrë, është shiluar 8 herën dhe 32 vjeqarit. Nga të shtënat, plumat kanë kapur Don Lisi nësi dhe një vajzë 25 vjeqare me inicialet LT, e cila ishte duke biseduar me 32 vjeqarin nga duka gjini që ishte shënjesra e atentatit. Po kështu, nga plumat është plagosur edhe kalimtari Enrik Prenushi. Do janë pamit që reportëve ka siguruar vetën pak sekonda pas atentatit ku dalohet 25 vjeqarja e plagosur e cila po transportohet për në spital. Një makinë e rasit ka marre edhe dy burrat e plagosur, Don Lisin dhe Enrik Prenushin, duke i quarata në spital. Filimiqë u raportua se autorik sa njëjarje është shteta si Arben Pjolla, kjo njësur edhe nga fakti se mjeti i gjetur pran kufirit me malin e zi ishte në emër të ti, por më pasu sakë të sua se aji nuk është autor i krimit, pasin ndodhet së bashku me familje në Italië I kontaktuar edhe nga report të vë, Arben Piola ka deklaruar se nuk ka lidi me këtë njarje dhe se makinën e kishte e prej kohësh në shkoder dhe e përdorte vetëm kur këthehe me pushime. Si pas ti, makina mund të jetë marrë nga personat të tjerë për të cilë dhe i se nuk ka dje një se kush mund të jetë. Nga nga tjetër, qëndrimi Piolës vërdetohet edhe nga dëshmi dhe personave që kam parë autorin e krimit në kraj të mali të zi. Si pas dëshmive, një djali ri i veshur me kanatjere dhe me kapele ka hyrë në një lokal ku ka kërkuar uj teksa persona që ndodheshin aty kanë konstatuar një olla gjaku ka njoftuar me njëherë policin. Si pasyre, autori ka thënë se ishte nga lejja dhe se kishte pasur një problem, da i dhe ishte gjakosur, por kjo nuk i ka bindur ata. Në ndjegjet të ti janë vën edhe policia malazeze, e cila po kryon kontrole rrët zonës ku është parë për herë të fundit autori. Policia thotë se shënjesë e atentatit ishte Don Lisi, i cili ka pasur konfliktet të vjetra me autori. Ka qënë 32 vjeqari nga Dukagjini, i cili ka zbuluar autorin, pasi e ka paratë në momentin kur ka qëluar. Ndërkohë vetë në pak minuta pas ngjarjes, policia ka gjetur edhe makinën e braktisur në fshatin Zogaj. Mjekët e spitalit të Shkodrës thonë se tre të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën. Policia ka sigurosur kamerat e sigurisë të cilat kanë kapur momentin kur është kryer atentati, ndërka që dhe arma e krimit është gjetur e hedhur në një kontenier mbeturinash.